Territori shqiptar për datën 8 mars 2026 do të ndikohet nga masa ajrore më të paqëndrueshme, duke sjellë vranësira dhe rreshje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të karakterizohet nga vranësira të shumta, ndërsa në zonat qendrore dhe bregdetare do të ketë rreshje shiu. Pasditja vijon me rreshje të hershme shiu në disa zona, ndërsa në veri priten intervale me vranësira. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 16 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 2 deri në 4 orë me diell kryesisht në zonat veriore. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi jug-perëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të lehtë deri mesatar rreth 2 deri në 3 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:58 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:46 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 10 deri në 16 gradë Celsius. Kukës, 9 deri në 14 gradë Celsius. Peshkopi, 7 deri në 10 gradë Celsius. Tiranë, 10 deri në 15 gradë Celsius. Durrës, 11 deri në 16 gradë Celsius. Kavaj, 10 deri në 16 gradë Celsius. Elbasan, 10 deri në 13 gradë Celsius. Berat, 10 deri në 15 gradë Celsius. Korçë, 4 deri në 9 gradë Celsius. Vlorë, 11 deri në 16 gradë Celsius. Gjirokastër, 9 deri në 13 gradë Celsius. Sarandë, 11 deri në 16 gradë Celsius.